Edhe në këtë rast unë e kum dasht me demonstru një recetë që ti hanë mandarinat, po i gjunë levoret. Po i gju levoret. Ani unë pija mandarinat, levoret merri ti. Që ato levoret, unë pi marrë dhe me bëj një çaj. A, një çaj me levore. Ose një sirop, të më thanë, të shëndetshëm për grip. Me ju ndimu për me te i kalu problemin e ftohjes edhe gripit. Do më thënë, këto bioflavonoidet, sasia vitamine C që e përmbajnë mandarinat, ndikojnë te për mirë të kjo periudhë. Do më thënë, levoren te e gjunë, kështu që këtë të shfrytëzojmë. I shtojmë direkt për zirje. Kush... A, që e mora me qitë levoren, harrova që për merke. Direkt që kjo... Mere, puna marë. E mora zanatin në. Nëse vetë që po menoj kanë durim edhe kanë nerva ashtu, mujnë mi tho, buhet hala ma i mirë çaj, e apet që i hala.